fuqi, tha Ida e vogël, sa të bukura që ishin ato gjirë dje mbrëma, kurse tani të gjitha fletët e tyre varen të fata. Pse kështu? Vetë studentin që ishte ullur në një kanape, ajo e donte shumë atë, sepse ai dinte të tregonte korallat më të bukura dhe të priste figurajt stafikëse si zemra me vajzat të vogle që vazonin lule dhe kështilat të mëdha që mund të hapje fortën. O, ishte një student gazmor. Por të vitës pa të shkirë dhe ishte. Të gjove dhe tja të zhurmë, e pyeti Tomi, është diçka që po vjen nga ajo, nga kjo anë. Jam i sigurt për këtë, disa figura hijesh u afruan në për errësirë. Njëri po tunte një fanar kallaj të kohës së vjetër, haku u dro dhe përshpëriti. Jam djajt, fantazmat, e di mirë, i sigur, janë tre prej tyre, nuk kemi më shpëtim tani. Tom, a më të lutesh? Ai u dhëtoi në tër botën për të gjetur një princeshë, por askund nuk e gjeti ato që kërkonte. Takoi shumë princesha, por ishte e vështirë të dalloje se cila prej tyre ishte e vërtetë. Gjithmonë kishte tek ato diçka që nuk shkonte. Kështu ai u kthye në shtëpi i trishtuar se dëshironte me gjithë zemër të gjente një princeshë të vërtetë. Gjenci u kthye në shtëpi me një katër në matematikë. Në të vërtetë lajmi nuk u përhap dhe të interesuarit, të cili i fshin në kujdes notat e dobta, sepse u shihni dashurit të pa kufishme të prindrit të ti, dhe nuk të shiron t'i shqipsoj kur. Por, atë pas të reke në nërgjitë të takua rastësish në një farmaci me mësusën e matematikës. Në ta marrë vesh për 4 në nërgjitë të uptë rëndit, por nuk arrit të falenderon. Ti jep të dorë të të kthej në shtëpi, e vendosur të mbante një shëndrim shumë të rrë. Kur hyri brenda, gjeti Gencin duke dëgjuar muzikë në magnetofonin e ri. Ja hoqi nga priza dhe zbrazi dufin e parë me një bërshërim mikranoz. Një gjatë që tjetër, që gjyshe e kamit,
Jo, nuk vemi të tek asnjë gjallëgjë. Po mirë, ngjitemi të nga kalaja? Nga kalaja, ngjitemi. Ju afrojnë gjyshët e i kapi dorë. Sa dorë të madhe që kishte ky gjyshi? E saja futej brenda si një zokt në folet.